Përshëndetje shikues të nderuar të televizionit sot. Rreshtet e shumta të shiut për gjatë fundjavës e vazhduan sërëni edhe orëve të hershme të mëngjesit. E sirika lokale vazhduan edhe pas dite, ndërkurse vranësirat mbeten edhe për gjatë ditës. E orëve të mbrëmjes pritet edhe të shpërndahen. Temperaturat psuan në rënjën me minimale deri në 4 gradë Celsius në aeroportin e Prishtinës, 7 gradë Celsius ishte në Pej, e 8 gradë Celsius në Istok, frymëri lehtë dhe mesatare nga Veriu, 36 metra në sekundë. Dukshmëria ishte e shkëlqyeshme edhe deri në 80 km. E shtypja atmosferike ka shënuar një rritje në 1.9 milibar me një tendencë të rritjes gjatë natës për atë vlerave normale, por se ditën e nesër më sërish zbret thellë në vlera mesatare. Temperaturat maksimale arrin në vlera prej 7-8 gradë Celsius. Por sa ishte sasia akumuluar e reshe në vend e rajon? Shuhen vlerat e raportuara në disa stacione në vendin tonë, reshet më të shumta u regjistruan në Pej e Istok, sipas Institutit Hidrometeorologjik, për 3 ditë radhazi u akumuluan deri në 133 mm shi në Pej e Istok 125 mm, 60 mm deri sot në mëngjes në Prishtinë, 68 ishte në PDF, 45 në Gjakov e 50 mm në Kamenic. 125 mm u mbledhen edhe në stacionin Malor në Kopaunik. Më të shumta të reshet ishin në Shqipëri e Maltëzi. 186 mm në ishullin e Sazonit, 117 në Tiranë, 116 në Shkodër e 103 mm në Kokës. Në Maltëzi 215 mm të reshet u raportuan vetëm për 2 ditë në Kollashin, 187 në Ulqin e 170 në Herceknovi e për rreth 100 mm në Beran e Podgoricë. E vërshimet që u shkaktuan nga këto reshe morën edhe jetra njerëzish. Dy raste u raportuan në Shqipëri, babë e birë, pasi vetura e tyre u rrëmbyen nga ura të përmbytshëm në Malësi të Madhe, 3 raste në Maltëzi dhe 1 në Sanxhak. E një ciklon i ri sërish formuar gjatë natës mbi Italinë veriore. Ditën e martë depërton mbi ballkonin perëndimor, u sjell sërish kushte për të resha të reja shiut, për gjatë Adriatikut rrëmbeshje bubullima, vend e vend e mjaft intenzive duke rrezikuar sërish mundësi për përmbytje. Gjithashtu nga vendi ynë pritet edhe të fryj erë më fuqishme nga jugu e juglindja, dhe ka në linje të Serbisë edhe është dhënë alarmi kuq për erë të fuqishme të Kosovës, dhe i sa mbi pjesë tjera të Europës, po depërtojnë masat të ftohtë ajrore nga pjesët tona, depërtojnë rrymat e ngrohtë ajrore, por shkurtimisht nga se fronti ftohtë nga cikloni dej pas drite shtrihet edhe mbi vendin tonë, e që zbret temperaturat, në përgjithësi mbi kontinentin evropian mbeten fushat të presionit të ulët që edhe diktojnë më të paqëndrueshëm me vranësira të resha e të burrës kryesisht nga Skandinavia dhe Rusia perëndimore. Vranësirat gjatë mbrëmjes fillojnë të shpërndahen, e gjatë natës do të ketë edhe intervale me këtillime derisa në ulësira formohet edhe mjegull. Në aspektin termik do të jetë më ftohtë me temperatura që zbresin në 1-2 gradë Celsius, lokalisht edhe 9-0 gradë Celsius. Të martën në mëngjes mund të ketë intervale më të shkurta me diell, por se gjatë ditës sërish vranësirat shtuhen. E pritën të resha shi orëve të pasdites, ku mund të jenë pak më intenzive në perëndim të vendit për rreth vijën malore. Gjatë mbrëmjes do pritet të fryjë erë fuqishme juglindore, 8-15 metra në sekundë me huve dhe deri në 20 metra në sekundë në vijën malore. Temperaturat maksimale mbesin pak të ulta deri në 8-10 gradë Celsius. Edhe mbi rajon mbetet më të kryesishme vranësira ditën e martë dhe me të resha shiu së pari nga vijët bregdetore e me vuan edhe në brendi. Në pjesë bregdetore reshet mund të jenë edhe në formë rrëmbeshësh me bubullima. Vijën malore pritet edhe burr. Do të fryjë mesatare dhe fuqishme nga jugu e Juglindja 5-15 metra në sekundë me huve dhe deri në 30 metra në sekundë në jug të Shqipërisë. Temperaturat më të ulta do të jenë më të ulta dhe lëvizin ndërmjet -2 e 6 gradë Celsius në Senicë, 3-12 në Shkup, 4-14 gradë Celsius në Demirkapi, 10 gradë Celsius në Zetov, 12 në Uhër, 0-10 në Korç, 8-17 në Saron, 6-16 në Kurçov, 8-18 në Vlorë, 16 gradë Celsius në Tiranë, 15 në Shkodër, 14 gradë Celsius në Podgoricë. Mbetet më gjë stabil edhe ditën e martë mbi pjesën më të madhe të ballkonit perëndimor me vranësira të resha shiu e përgjat Adriatikut e Jonit edhe me rrëmbeshje intenzive shiu dhe me bubullima në zona malore pritën edhe reshe bore me në veri ndoshta edhe në vijë të ulta. Në Stamboll në mëngjes mundësi për rrëmbeshje bubullima e më shumë diell do të ketë nga Athina. Temperaturat lartë ndërmjet 8-18 gradë Celsius në Rijekë, 1-7 në Zagreb, 2-12 në Novi Sad, 14 gradë Celsius në Beograd, 1-11 në Sarajevo, 6-14 gradë Celsius në Mostar,
8-15 në Split, 5-10, 12 në Bukuresht, 0-10, 12 në Sofia, 12-10, 16 gradë Celsius në Istanbul, 16 në Selanik, 19 gradë Celsius në Athin, e gjithashtu edhe në Izmir, 19 gradë Celsius. Më i ftohtë parashihet moti ditën e martë në një pjesë të madhe të kontinentit. Rishe lokale shiu do të ketë në Paris, në Lundër, pjesërisht vranë deri në 90 gradë Celsius temperaturat, në Cire Frankfurt 8 gradë Celsius me shi, intervale me diell në Berlin, e vranët në Varshov 43 gradë Celsius, në Oslo së kanë pritën edhe rishe bure deri në 1-2 gradë Celsius maksimalet, shumë ftohtë në Helsinki -4°, -1 gradë Celsius, rishe bure në Moskë -6 gradë Celsius minimale, kryesisht vranët në Kiev dhe ftohtë -3-0 gradë Celsius, vranë sira e shi në Vjenë 7 gradë Celsius. Rreshe lokale shiu në Ankara 14, rreshe bubullima gjatë natës në Antali 20 gradë Celsius. Shi me bubullima pritën edhe në Rum 15 gradë Celsius, shi në Madrid dhe Lisbon 10-19 gradë Celsius, e në Sevilë kryesisht vranët me 19 gradë Celsius maksimale. Kryesisht me vranësia dhe jo stabil mbetet moti edhe për gjatë ditës së mërkurë dhe ente. Me rreshe lokale shiu pas ditën e së mërkurës e që vazhdojnë edhe për gjatë mëngjesit të ditës ente, visën malore pritën edhe reshe bure, gjatë ditës të enten dhe premten do të mbaj më të i thotë, pa mundësi për reshe e pritën edhe intervale me djelë. Të shtunë në sërish vranësia të shtunë e ditën e djelë për prashitën mundësi edhe për të reshe a bure, dhe të vrejër drejtimës të ndryshme e ledhë dhe mesatorët edhe në 6 metan sekund, me shprejhur nga krohë verjur ditëve të fundjavës, temperaturat minimale nga 4 gradë zbresin edhe dhe në 0 gradë si sus ditën e premte, ato maksimale me ofrë vlera mesatorë prej 10-12 gradë Celsius. Si pas shërbimit për ndryshime klimatike, Copernicus, që bën për logaritjet e tendeve stinore nga modelet ndryshme bëtore, stina dimrit ka gjosa të dominohet më shumë nga fusha anticiklonike që mbetën të blokuar për gjatë Europës, Qendrore dhe Skandinavisë, e që herë shtrihen edhe për gjatë pjesës veriore nga ishujt britanik në perëndim, e dhe në lindje mbi Rusi, duke mos përjashtuar paksa dhe rajonin tonë, dhe e sa me zdeo si pas gjitha gjosore do të ketë më shumë depretime të ciklonin nga kjo pjesë. Temperaturat më të ngrota, si kurse edhe në trendet të logaritra në muajnë më parë, do të mbeten mbi Skandinavi dhe Rusin përndimore me gjosa dhe për mbi 1 gradë Celsius, dhe e sa pjesa tjetër e kontinentit ka gjosa të ketë një dimër të butë, me temperaturë prej 0.5 dhe në 1 gradë Celsius mbi vlera mesatare. Mbi rajonin tonë mund të kesht më shpesh rrëmime të ngrota nga me zdeo që mund të mbajnë temperaturat pak më lartë, dhe sa më afër normale si janë nga Iberia, ku do të ndikohen nga ciklonet kalimtare. Në sa i përket të rreshjeve, po parashiten më shumë nga mesdhëu, që mund të jetë një indikator i kalimit të cikloneve apo stuhive për gjatë asaj pjese, e që nuk mund të përjashtohen se këto rreshje mund të arrijnë edhe brizave të gadishullit tonë, edhe pse në këtë rast parashiten një mungesë lehtë të rreshjeve. Më thot ka gjosa të jetë edhe nga mesdhëu lindor për shi Anadolin e deri nga Ukraina, por se thot do tjetë edhe pjesa prendimore kontinentit Europian si rezultat i motit më të qëndrushëm anticiklonik. Edhe pse larg në distancë kohore, le të shohim shkurtimisht tendencat për muajt e parë pranverur, pra, nga shkurti deri në prill, se si mund të zhvillohet situata sinoptike. Fushat e larta barike mund të mbeten pak më gjatë nga Europa qëndrore, por se tashme jo shumë të fuqishme, me sigurime dhe përtimet e ciklonit që mund të pritën gjatë pranverës së ardhshme mbi Evropë, por se temperaturat mbeten ende të larta me një diferencë edhe prej 1 gradë Celsius mbi pjesën më të madhe të kontinentit. Anomalime të lehta pozitive paraqiten për gjatë mesdhëut, ku këto pjesë me siguri do të rrehen më edhe tutje nga depërtimet ciklonike. Rreshtet mund të jenë më afër vlera mesatare nga pjesa më e madhe e kontinentit e mbeten paksa më të shumta nga mesdhëu, ku në atë pjesë me siguri vazhdojnë kalime të stuhive. Por rreshtet të shumta tashmë paraqiten në pjesë veriore mbi Atlantikun Veriore. Rajoni ynë mund të ketë mungesë të rreshtëve për shkak të një pjesë të madhe të Anadolit dhe Ukrainës, e thotë do të mbetet edhe nga Iberia perëndimore. Moti i paqëndrueshëm mbetet edhe ditëve të ardhshme, shikues të nderuar, ju vazhdoni të na ndiqni për zhvillimet më të fundit sinoptike në vend e kontinent. Faleminderit për vëmendjen.